Përurohet rruga Vath Truja në lagjen 14 të Durrësit, e cila prej kohësh ishte kthyer në shqetësim për banorët e kësaj zone. Në këtë përurim mori pjesë dhe kreu I bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, I cili e përshkroi në këmbë gjithë këtë segment rrugor. Kjo rrugë është mjaft e rëndësishme dhe përmison ndjeshëm cilësinë e jetës së këtij komuniteti, u shpreh ndër të tjera kryebashkiaku Dako. Një rrugë e cila është e domosdoshme jo vetëm për të përmirësuar cilësinë e jetës të këtyre banorëve që jetojnë këtu, por edhe për të ardhur në ndim bizneseve, sidomos atit të tregut fshatar dhe të fruta perimeve, dhe nga ana tjetër është një rrugë e cila lidh Durrësin me zonën e Shinovlashit. Rikonstruksioni total I rrugës Vath Truja është një investim I bashkisë së Durrësit me një vlerë prej rreth 37 milion lekësh, ku përfshihet asfaltimi dhe sistemimi I trotuareve, një rrjet I ri I kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeza, ndriçimi, gjelbërimi, si dhe vendosja e disa tabelave të sinjalistikës rrugore.